pierdut. Sau për kredibilitet kësaj deklarate që sa po e thash. Unë jam vetë dëshmitare, bashkë edhe me një përfacues politik të Kosovës, në një seri takimesh që përfacues të lartë edhe qytetëve të bashkuarat Amerikës i kam bërë vitin e kaluar në Kosovë, ku ne na ashtën se është diskutuar ndarja e, në fakt, shkëmbimi teritoreve. Unë kam qenë prezente dhe jam eftuar, kam qenë eftuar në kapacitet partijës politike, kur na është deklaruar se ndarja e Kosovës është plan gjithësi shkëmbimi teritoreve.